Një grup arbëreshësh sollën atmosferë festive me motive kombëtare në Bulqiz. Me rastin e 557 vjetorit të betejës së parë të Vajkalit, arbëreshët u bën pjesë e aktiviteteve kulturore e historike, si çishte dhe vendosja e memorialit të Skënderbeut. Tu ne jemi tamam në vendin që quhet Gurt e Skënderbeut, si toponim që ruhet që nga ajo kohë, dhe Mondbalja na krijoi dhe mundësinë e krijimit të monumentit bashkë me sponsorizuesit, edhe sot është kthy ky vend një pik e rëndësishme për të kujtuar historinë. Promovim, bëhet një promovim i vlerave të historisë kombit ton, i traditave, i zakoneve që kanë lidhje dhe me arbresh që sot në ndërruen me ardhe me pesmarën e tyre në këtë event shumë të rëndësishëm, kombëtar. Është një ngjarje që ka shumë kuptim dhe zonës i jep shumë vlera. I bëj thirrje gjithë institucionet, po edhe individëve, që të mos heqin dorë nga historia, nga tradita dhe nga kultura, duke investuar, duke bashkëtuar me ta. Significa un grande orgoglio, ma anche una grande responsabilità, perché bisogna tenere sempre vivo il nome di Skanderbeg e quello che lui ha voluto fare con il tempo. Do të thotë që është një përveç se është një nder i madh, po është një përgjegjësi e madhe për të mbajtur edhe gjallë, për të mbajtur gjallë lidhjen, traditat, edhe nga brezën në brez të familjes madhe Skënderbeut. E poi significa volere di nuovo portare il messaggio che Skanderbeg ha portato quando è stato in Albania e in Italia per sconfiggere i turchi. Uniti si può fare grande l'Albania. E pastaj është një mesazh tjetër që Skënderbeu i ka bërë para shumë shekuish, që do thotë që të mbahemi, të rrim gjithmonë bashkë për të përballuar do problem çdo betejë çështje kombëtare. Është krenaria jon kombëtare dhe është arsyeja pse shqiptarët sot flasin shqip. Skënderbeu është heroi kombëtar të gjithë shqiptarëve. Edhe na ka marrë shumë krenari sepse për popullin shqiptar për këto ditët i ka hapur një rrugë të madhe. Aktivitetet vijuan më tej në mjediset e Pallatit të Kulturës, ku morën pjesë kryetaria e komunës së San Benedetto Ullano, Rosaria Caparelli, zëvendës kryetari i komunës Casalvecchio di Puglia, Antonio Andreola, dhe përfaqësues të diasporës në Itali dhe vende të tjera. Aktiviteti vijoi edhe me një program artistik dhe disa pjesë të luajtura nga arbëreshët. Nga Bulqiza, arbëreshët e Kalabris kanë vazhduar turin në Shkodër, duke u ndalur fillimisht në Kalan e Rozafës. Gjatë takimit në bashki, grupi i foles kombëtare i kërkoi kryetarit Spahia vendosjen e një plake përkujtimore në Postrip dhe Gurin e Zi të betejave të fituara nga Skënderbeu ndaj ushtrive veneciane dhe atyre osmane.